أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، نروح جمعة لي ديتا جماس është këshill për të bëmat edhe veprat e javës. Andaj, si një lloj ngushëllimi më ngjarjet dhe një lloj shqetësimi më ngjarjet, bëm një shkëputje të kësaj xhumaje nga vargu i haditheve të cilat ne ishmi duke i shpjeguar. Ngjarjet na rrethojnë për ditë: epidemi, pandemi, sëmundje, izolime, shqetësime, dyshime. Njerëzit kanë në çdo sen dyshim, i druan çdo gjëje, nga se zullumi është lartë. Dhe këtë këto shqetësime dhe dyshime dhe hamendje dhe mjegullime nuk ndodhin pasë njerëzit nuk shohin me dritën Allahu te bareke ve teala. Andaj Zoti jon te bareke ve teala librin e tij e quajti Nur. Pse e quajti Nur? Sepse ta mundson me pa. E Allahu e merë këtë nur kur njerëzit nuk ja din kadrin, dhe kur nuk ja japin respektin, dhe kur nuk e lartësojnë librin e Zotit Gjellë Gjellalu, do të mbesim në hutira. Dhulumatum ba'duha fawqa ba'din, thot Allahu Gjellë Gjellalu, mbesin njerëzit pa këtë drit në ersira njëra mbi tjetërën, me nxirë dorën e vetë nuk e shë. Andaj na e shohemi, ne jemi në botën e informatave, në botën të cilën pejgamberi alayhi salatu sallam neve na paralajmëroi se do të përhapet shumë informacion, do të ketë pa verifikime, do të ketë shpërndarje të ignorancës. Megjithatë njerëzit kanë dyshime. Tutëm. Apo prej gjërave më shqetësuese cila është? Janë vrasjet. Vrasjet e trijave dhe trejave. Nëse i pyet ata familje, çfarë feje keni? Thonë musliman. Qfar kible kje? Thot kible në muslimanve. Ndërsa shojmë vrasje të fotografive më të shëmtuara. Pse ndodhin këto? Ne edhim se ajo industria që i qëndron pas dhe nëzit këta, ata do të defokusojnë temën. Ata do të thonjë se ka qeni dhunshëm, ka qeni smund psikik, ka pas kësi dhe asi probleme. Dhe asë njëherë ata nuk e prekin thelbin, se me prek thelbin i bje me prek vetën. Së mundet me dalë këngëtari me thonë, unë i kam fajet, se unë jam t'i knu trathijës, unë jam të vajtu trathijën, unë jam të nëzit zinajën. Së mundet se jetë paparaj. Apo? Së mundet a i cili kryon incizime dhe video për trit me fotografi maramense, duke i nëzit trit me morë, lanë, narkotike, duke në zjerë vajzat zhveshura. A i cëmune dhe dhe nune i kanë fajët? Nuk mundet. Sa i fiton miliarda për jasaj, edhe a i cili e mban fiton miliarda për jasajna. Qishtoj a i? A i thoi, une e kam zita, une e pen ziti zinajna. Mirë po ne e kemi Muhammedin sallallahu aleyhi sallem, i cili nuk ka pas pardon me kërkan. Nuk ka dhon ati ka ke firë me madhena, nuk mujna me ta thon. Pejgamberi alayhi salatu selam e ka folë vërdetën dhe ka qua manetin vend. Krejta gjëra nga ka kalzue. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, nuk bëhet kiameti deri sa pjesa umetit tem ta bojnë halal muzikën. Ta bojnë halal muzikën. Andaj muzika të ndëruar gjëmatli është prej shkaktarëve më të lartë të rafjeve dhe qëroditjeve deri në vrasje.
Hinë lexoni analiza jo të muslimanëve, se ne e kena bërë tash probleme me nguni hoqë. Hinë lexoni analizat jo muslimanëve, psikolog jo musliman, jo musliman, hitë zbesoraj. Thotë muzika, kash përqindje, shka këto në vrasje. Apo, thale i salatu selam. Për ju metit tem do të ketë njerës që të tanjojnë muzikën. Do të bjetë industria jo, do të jetë e madhe. Ma një ju bënë dhe presion o gjallarve, bënë një halal. Apo, edhe qkru njerëzit tia i asi hoqët që e banë halal muzikën a haram. Dëmek, atë ajka me në kalzuneve. Muzika haram. Muzika haram mu që këtë bota se në banë halal. Se e ka po Kur'ani dhe hadithi Muhammedi s.a.s. E dita, tha kjo me do të lejon rakijën. E lejon rakijën. A nësët nuk e qujnë rakijën. Nuk e qujnë rakijën. I vënojnë emra tjerë. Thot pije freskuse, pije verore. Apo? Po kjo se ndronë realitetin. A ka mundësi njani që tu ka një pim me falë namaza? Tu ka një pim me dhe sot a ka? Tu ka një dehur me bo veprat mira? Jo. Jo. Edhe e treta tha për nga meri a.s. Jes të hillu në lëhir. E bojnë halal zinaja. Hinë internet dhe shkruje. Sa ka shtëpi publike? Sa ka hotele për privatësi dhe shëshrim intim? Pa një qa, pa akt martesor. Shikoje. A nuk i të gjoni lajmët, filan plaki ka del në gadeg hotel? Apo? Po kja nuk ka turbi botës? A nuk ka marja Allahu Gjellë Gjellalu? Ka thonë për nga mërë alej salatu selam. Shumë njerëzve Allahu nuk ju flet në akhirat. Prej tëne? Kush është prej tëne? Shejkhun Zani, plak zinaqar. Plak zinaqar. Me të saj me pru këtu balin sejsh dhe mos me quhe gjithë ditën, a i shkona për hotele. Edhe qaj njëti pas taj, fejë thot, këto ne e prishën fejën. Kush të aprish i fejën tyje? Cilin fejë, se për me paprish dishka të shme pas. Nuk mund me thonë dikush, ma prishën shpi, ma pas shpi. Kushka të prishaj, si s'pas ke shpi. Ti të shme pas njërë fejë, për me të aprish dikush. I gjimë njëtit njerëzi. Thonë, na e prishën, qëka të prishën? Se themi ne se muzika haram, alkoholi haram, qërëditja haram, përzirja e burave, gra, bashk, haram. Ne themi këta, që mos në zbite komplet azapi Allahu në tokë. Kanë kena me lutë, mësa nejda. Andaj të ndëruar që më të li, këtë rase duhet të ngriti në alarmën të këneve. Nuk e ban ajo që ka e quin ato, burat me traditat vjetra, se kanë qef me ju ngu fjala. Apo, ka qef një ngujë fjala. Jo, e ban zhveshja, e ban droga, e ban rakia, e ban ajo që ata e lejojnë. E lejojnë me ligj. Që dikush të knoje, dëvalzoje, që roditë, e drejta atina është. A nuk është e drejta jote, mi thonë, o, tu t'ju zotit, do t'i njërë. Së është e drejta jote? O, ma me zonë, mësja shtim. Aj të bombardon t'yje me kanale, të cilat me pare të tona ata në nxerin, me shiku haramin. Andaj vrasi që ndodhin të tila, që të rriti vrasin të reja, dhe anasjeltas, nëse ne nuk alarmohemi, dhe nuk e marim ta shumë serios, më ju këthi Zotit, e prindi me e këshirë qikën e vetë, qka bana jo? Qka ban telefonin e vetë? Edhe djarin, pse e ki djarë, zdo me da mësë me e këtë trullu telefonin, sepse e ki djarë nuk aj e buhurera, ase po për kërësi diko, a djarë mashtrot, me di fjarë mashtrot, andaj kontrolloje, ku e ecë, ka shkon, ka shëtitën, sepse pastaj ku të vjen e problemi, kush ta sos? Pastaj ku të vjen e problemi, andaj paraprini problemeve me kontrole. Tha Umar Khattabi, hasibu enfusekum qabla an tuhasabu. Tha Umar Khattabi, merrni pak në hesab vetveten, vet, para se t'ju morën hesab dikush tjetër. Sa ta hesabi rana, banë hesab vetën pak vet. Shikoj e vladin tanë, tha Allahu Gjellë Gjellalu, ku enfusekum vë ehlikum nara, rune vetën edhe familjën e juve për zjarën. E jo me thonë si ajo fjala ignorante e plot për njerëzve, po qa me bove këto tritë? Qa është këtë fjallë? Qa në këtë për këto tritë? Spëngon, qysh spëngon? Qa do më në spëngon? Pse ti e ke po fjallë, pse ti e ke mërim me i pozitë më smëtëngue? E pasaj kur ta vinë në arkivol, që që ja përmëni? Atina. Ja binë arkivol. Ja binë arkivol, vajzën e rejtë 18 vjeqare. Kjo është alarmi madhë për njerëzit, sidomos muslimanët,
që t'i kthejnë Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj than dietarët, rrajt e sherrit janë tri. E para, mu lidh me dikën tjetër përveç Allahut. A e ke pa gjithmoni përdori këta opsionet përveç Zotit? Thonë shkon doktor, shkon psikiatër, shko filan venin, alan venin, ngo këta, ngo ata, përveç Allahut. Ja, me Zot jo, mos e përzi. Edhe tërmetin mundohen me përjashtu Allahut për ti. Vërshimin e përjashtojnë Allahut për ti. Shiju në manë mundohen Allahut me përjashtu për ti. Si ka mundësi? Andaj, lidhja e zemrës me dikën tjetër përveç Allahut, sherrë i madh është. E dyta, fuqia e nervozës. Si këpon njëzës e ju ka hupë sabri sot? Andaj, shka ta për nga mele a.s. Zvat kja meti dheri sa të humbe njëzë me sabri në mezveti. Zvan sabër. Pak me aprish, që në ditët. Pak me aprish, i rija, pak me aprish baba vetë, që në ditët. Edhe anas jeltas. Pak me aprish gruja dhe me elanë, për ka dalë e burë. Këta se nuk shkon ashtu. Ja ka prish për nga mele sa se le majhja. Ja ka prish. Nuk i ka shku gjithmonë, s'ka mujtë mi shku gjithmonë për qefi. Kam bas, madje pejgamberi alayhisalatu wasallam i ka thonë, oj Aisha, unë e di kur i dhnoshti me mua, pra i dhnoshti me mua. Me gjitha ta, da kam pësu se si trajtohet. Fuqia e nervozës. Sot njerëzit kam problem. Vetë një psikologët sa njeri. Sa njeri u shkon 50 euro, 100 euro, 4 minuta. Qka fulaj? Ka thonë në prava që aty, munohet me të më abet. Qetësojo, rira atë, bëhat mirë, edhe që të pare, shkotash. Prap ti të nodë nervoza dit, apo, e bë, i bënën milionera ata, se? Sepse nuk i kthejnë Allahu Gjelle Gjellalu. Andaj, frenimi i kontrolës nervozës, o shumë rëndësi. Mbaj nervozën, si mbahat, duke kanë në hijen e emrëve të Zotit të bare kjo e tjara. Dhe e treta, fuqia e epshit. E cila e sjell dytën edhe të parën. Ata të cilët mirën me përhapin e moralitetit, ata të cilët përhapin zhveshje, ata të cilët përhapin të njerëzit se njerëz nuk duhet familje me pas. Kini pa ta shka po thonë? Zotë me pas babë dhe nanë. Prindi një, prindi dy. Prindi një, prindi dy. Jo baba dhe nana. Po ti mo, ata po thonë, s'kina ujë me thiro i nanë. Po prindi një, po prindi dy. Po kjo nuk është për ti edhe për ti e babë dhe për neje që jemi përvalarë dhe në lakë. Pa ata dojnë mi bëha ato shka janë di meshkull, prindi një, prindi dy. E lusmi Allahun që Allahun mës në përmbis tokën shkaku jati në gjunarë. Sepse pas taj kur kina mi u lutë, ka kina mi qudur, ku kina mi dhanohë zotë mës. Andaj fuqia e epshit, nëse s'kontrolohet, vjen e dyta, vjen nervoza. Kanë thonë djetarët, si cili qka miret me moralitet, ka fuqit shtuar, i nxinjët ftyra. A di pse i nxinjët ftyra? Sa i në vazhdimësi është i pangopur. E muslimani ka ftyrën e ndryshume. Pse? Sa i është me abdes, është me namaz, është me qëtësim. Ka thënë Allahu te bareke ve teala në Kur'an, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Me përmendjen Allahut qetësohen zemrat. A ne të ndëruar që mali, të alarmohemi nga rastet që ndodhin kojshi, nëse mundet me ndodhë të shpia. E lusmi Allahun që Allahu t'i ruan të rejat e muslimanëve, t'i ruan qikat e muslimanëve, t'i vedison të rejat e muslimanëve, edhe të rrit e muslimanëve, t'i vedison edhe babadart e muslimanëve, edhe pleqt e muslimanëve, që t'bahen irnek dhe model i moralit, edhe i familjes, edhe islamit, edhe njërzilloku t'lartë me nësërën nëjna edukue në hijen e Kur'an dhe sunetit për nga meri sallallahu alaihi sallam. E lusmi Allahun të bare kjo vëtë edhe që Allahu t'i largon të kësijet prej neve, t'i largon amoralitetin prej neve, t'i largon degenerimet dhe t'i largon të gjitha të kësijet të cilat ne e cënoj neve shëshrien. E lusmi Allahun të bare kjo vëtala që Zotë i onë gjellë gjellë t'i mbush zemra tona dhe vëqëmëri. E lusmi Allahun të bare kjo vëtala që Zotë i onë të bare kjo vëtala na mundëson me jetu me islam dhe me vdek me islam. E lusmi Allahun të bare kjo vëtala që Zotë i onë gjellë gjellë kude që e kemi qëlluar, Allahut nash përblen, kude që kemi gabuar, ka qenë prej meje dhe prej shetanit, akulu, kauli hadha, o astaghfirullahi li, o lakum fastaghfiru, innehu hul gafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العظيم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم صل الإسلام والمسلمين، اللهم صل الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها مآدنا يا رب العالمين. اللهم عليك بالظالمين، عليك بالمجرمين، عليك بالفسدة، عليك بالظلمة، عليك بالكفرة الذين يجرمون ويظلمون في الأرض بغير حق، يا قوي يا متين. اللهم طهر بلدنا، اللهم طهر بلاد المسلمين من الضلال والفساد والظلم يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.